Futbollistët e kombëtarëve shqiptare, ata të Euro 2016, nuk do të kenë më pasaporta diplomatike nga pjesëmarrja historike në finalet e Euro 2016. Qeveria në shenjë nderimi pajisi secilin prej lojtarëve me pasaporta diplomatike, pasi I konsideronte jo vetëm heronjë, por edhe ambasador të Shqipërisë. Por sot shumë gjëra kanë ndryshuar. Në një letër të hapur Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme shfuqizon këtë vendim. Ndërsa e kujton Federatës Shqiptare që të gjitha subjektet e saj që janë pajisur me pasaportën diplomatike, duhet ta dorëzojnë atë brenda afatit që është data 30 qershori I këtij viti.